Shkodër raportoi SPA-ja, teksa thonë gjithë ato gjëra që janë padyshim në shërbim qytetarëve. Ndjes. Edhe diçka. Ne kemi realizu, kemi fillu realizimin e pistës së parë ciklabile apo asaj kursisë bicikletave në aksin të Shkodrës dhe do ta realizojmë në të gjitha akset kryesore brenda një periudhe shumë të shkurtër. A dhe në fund të kisë pa jap, teksa dëgjoja gjithë këto premtime, programin tuaj, sa i mundur është të realizohet ky program pa mbështetjen e qeverisë qendrore, sepse Edi Rama e ka thënë që ne nuk do mbështesim kandidatët e non gratave. Shiko, ajo ka qenë një deklarat kriminale, pasi edhe në bazë të kushtetutës, kryeministri ka detyrimin kushtetues të garantoj shpërndarjen e barabart dhe të balancuar të fondeve në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Por kjo është një aspekt tjetër me cilin duhet merren padyshim institucionet monitoruse, kombëtare dhe ndërkombëtare dhe të reagojnë fuqishëm ka shi deklaratave krejtësisht të papërgjeshme. Por, një gjë ju them, i gjithë programi ynë, të cilin i ftoj shqiptarët ta lexojnë, është i bazuar dhe ka garancinë e zbatueshmërisë sepse është i bazuar dhe në përputhje të plot me strategjinë afatmesme buxhetore të Bashkisë Shkodër. Ka e bën një program ndryshe nga kundështarët tanë të cilët ofrojnë projekte 3D, pa asnjë mbështetje financiare mrapa, pa asnjë garanci financiare mrapa, e bën programin tonë krejtësisht të realizueshëm. Zotë Ispaia, shumë faleminderit, ju uroj suksese në këtë javë fundit të fushatës dhe suksese ditën e zgjedhjeve në garën tuaj, përballë kundërshtarit tuaj në këtë betejë, zotit Benet Beci. Faleminderit edhe një herë dhe fushat mbar. Faleminderit ju. Okej. Shkojmë në një ndërprerje publicitare, do rikthehemi në pas publicitetit me zotin Benet Beci, kundërshtarin e zotit Bart Spahia në garën dhe në betejën për Shkodrën. Betejë që duket se Partia Socialiste ka betejën finale saj për të marrë